Dëshiroj të ndaj me ju eksperiencën time me programin Report të Raj Treshit. Një eksperiencë intensive, fyse në aspekt njerëzor, po dhe sfiduse në aspektin, le të themi, profesional, megjithëse politika për mua nuk është profesion, është mision. Ishte fyse sepse përtej personales, keqardhjes, dhimbjes nga padrejtësia e imponuar e vendosjes në shënjestër, për shkak të fushatës elektorale në Itali dhe të luftës mediatike atje, ndaj homologës Simen, krye qeverisë italiane, kjo eksperiencë kishte në përmbajtje shumë baltë për Shqipërinë. Baltë e prodhuar këtu, në Tiranë, për luftën politike, ndaj meje dhe qeverisë sonë, dhe këtë ju e dini të gjithë. Dhe gjitha jo baltë e eksportuar nga këtu në Itali dhe ekspozuar në ekranin e shërbimit publik italian, me lloj-lloj emra shqiptarësh e me dyshime të pambështetura në fakte, pa asnjë interes për publikun italian, që as nuk e di, as nuk i intereson kush është X-i e kush është Y-i në Shqipëri, ishte padyshim një balt krejt e pamerituar mbi Shqipërinë dhe mbi shqiptarët. Dgjoni, Shqipëria s'është më ajo që ishte. Kjo shihet kudo, flitet kudo. Mirë po, disa që janë mësuar të na shohin dhe ta trajtojnë Shqipërinë si vend botës tretë, nuk na e falin dot suksesin. Shqirimin nga hijet e të kaluarës, kokën e ngritur lart. Prandaj edhe 5 kulla në Tiranë ju duken si 500, nga që asë kanë imagjinuar që Tirana do të bëjë kjo që vetëm sapo ka filluar të duket, se s'kan parë gjë akoma. Dhe vetëm një mënyrë që gjejnë, me ndihmën e gojve, mos e themi, të politikanëve padhe dhe të papagajve tyre pas skrupuj, është hidh baltë për të na pikturuar pacipërisht si mafioz, trafikant, kriminel, gjitha të zeza. Po për mua cënimi me gjysën vërteta i Shqipërisë në gjuhë të huaj, nga cili do qoftë, dhe sidomos nga vendet fqije, ku jeton dhe pjesa më e madhe shqiptarëve të Europës, është një sulm mbi emrin, mbi nderin, mbi flamurin ton kombëtar, mbi çdo shqiptar dhe pik. Kush e bën, duhet ta mësoj se koha ku shteti shqiptar, qeveria, kryeministri i Shqipërisë, rrinin si skufa, që bënin të fortin këtu me doptit dhe të menderosurin para të huajve, ka vdekur. U habitën gazetarët e Reportit dhe e thanë që unë jo nuk i ikë asnjë pyetje, po e kërkova vetë, publikisht, ballafaqimin me ta. Thanë që këtë politikanët e tyre nuk e bëjnë dhe e quajtën madje kurajo të madhe, po në fakt e imja s'është kurajo, është krenari për Shqipërinë dhe për emrin shqiptar. Shqiptarët e Italisë, Greqisë dhe kudo tjetër nuk kanë për të qenë kurrë vetëm sa të mund këtu përballë asnjë cënimi të emrit shqiptar. Kanë vuajtur boll për ta ngritur kokën dhe as ata, as Shqipëria nuk e ulin më kokën. Tani ne dimë më mirë se kushdo. Plagët, problemet, të metat e dobësit që kemi dhe që i luftojmë për ditë. Po kush hedh balë mbi Shqipërinë dhe mbi shtetin shqiptar, duke na treguar dhe me gisht, siç bënin dikur që sulinin kusur shqiptarëve, duhet dhe ta marrë kurdoherë përgjigjen tonë. Me punë patjetër, po edhe me fjalë sa herë që është nevoja. Me vepra dhe me krenari sa herë që ne flasim për Shqipërinë. Ata thanë që nuk e kishin me Shqipërinë dhe me popullin shqiptar, po ama dëmin ja bën Shqipërisë dhe shqiptarëve. Në syt e të gjithë audiencës tyre italiane. Dhe nëse nuk ishin nisur me këtë mendim, këtë bën. Po me kë e kishin ata në fakt? Ata e kishin me qeverinë e tyre. Dhe deri këtu janë në drejtën e tyre të shenjtë. Por ama kur pastaj i fusin vallë dhe qeverinë tonë, duke marrë autobote me llum nga kanalet e ujërave të zeza politike dhe mediatike këtu në Tiranë, për të thënë atje se marrëveshja e qeverisë italiane me qeverinë e Shqipërisë është vetëm e keqe, po është bërë dhe me një narkoshtet, me një qeveri ku shumë antarë të saj na që nga dënuar si të lidhur me mafian, ata shkelin jo vetëm bitë vërtetën, po dhe minderin dhe me dignitetin tonë shtetëror dhe kombëtar. Bashkëpunim me një grup shqiptarësh që ju i njihni shumë mirë, që s'kan atë dhe, s'kan fe, s'kan din, s'kan iman,
që jo nuk e bindi dot popullin këtu, megjithëse shajnë dhe shpifin ditë natë për vite shtëra, po vetëm humbasin dhe diskreditohen për ditë në sytë e tij, Rai 3 dha dy shfaqje të neveritshme të një qasme gazetarie investigative. U përdorën si heronjë të këtyre shfaqjeve figura të errta. Një kriminal italian i dënuar 17 vjet nga drejtësia shqiptare për tërë zezat, një i arratisur i shpallur në kërkim ndërkombëtar nga SPAK-u, një i mbyllur në arrest shtëpie nga gjykata speciale antikorrupsion, një i përjashtuar nga vettingu në sistemin e drejtësisë, u mor edhe ndonjë opinionist veteran i luftës me gjysmën vërteta kundër me dhe qeverisë son, qysh se s'mbahet mend ku diun kush tjetër, ndërkohë që u trajtuan si personazh negativ të shfaqjes deri te personalitetet politike dhe kulturës italiane miq të Shqipërisë, apo lloj-lloj individësh këtu të njohur të panjohur, duke hedhur balt, akuza, dyshime pa asnjë lloj fakti. Por në fund, shfaqja që dukej si një çorb TikTok-u, qep shqep dhe bashko fjalë dhe imazhe sipas skenarit, nuk tha asgjë tjetër, përveç jashtëzjerrjeve të ujrave të zezat politikës non grata dhe të kanaleve mediatike këtu në Shqipëri që i shërbejnë asaj dhumë politike. Asgjë të pakontestueshme logjikisht nuk ishte aty dhe lëre pastaj të vlefshme juridikisht nga ky pseudo investigim italo-shqiptar, po u mbash mali për të pjellë gjimi. Me justifikimin në fund se prova s'ka, po ka akuza. Akuza nga kush? Mbi çfarë baze faktike, mbështetur mbi cilat vërtetat provuara? Një shfaqje televizive si një variant demokratik i atyre hetimeve famqia sigurisë të shtetit. Ky tha, ai tha, ata thonë, takove atë, ai u takua me atë, ky takoi këtë, ti takove ata. Thuhet se këtu bëhet kjo, thonë se në Shqipëri ndodhin këto. Janë arrestuar, po jo s'janë arrestuar, po janë të lidhur, jo s'janë të lidhur. Po të thanë dy kriminel që njohin atë se pastaj ka dhe akuza për vllajën e atij, ata atje pastrojnë parat e atyre andej, bla, bla, bla. Por tek e fundit paktën, ana italiane, dhe këtë duhet ja njohim, e këti bashkëprodhimi të neveritshëm, e pohoi, me gojën e vetë se nuk janë ata që mendojnë se Shqipëria është një narkoshtet. Nuk janë ata drejt për drejt që akuzojnë, po janë të tjerë. Janë këtu, në mesin tonë. Nëse ata thjesht mblodhen dhe gatuan për një çorp prodhime bio politike shqiptare. Tani, unë nuk kam asgjë më shumë me panë italiane, me gazetarin italian jo e jo, erdi, më mori intervist, shërbeu, iku. U a thash në mes të Italisë, që ditën e parë, se çfar ishte ai pseudo investigimi tyre, nuk lash hapsirë dhe shteg në mendje dhe vëndit mik, pa ja përplasur syve të vërtetat. Dhe si që patë, jo vetëm nuk është shmanga balafaqimit, po e postova në këtë faqe të pa censuruar. Se po të kisha gjëra për të shmangur, apo pytje për të sikletosur, unë nuk rria në këmë për të dhejë Shqiprin, po ikje, ulesh ambisht, ati e tek bacja e shpizën katund. Unë e kam me gjithë shqiptarët e zakonshëm, dhe e kam të thjesht fare. Mos i falni më, braktisini për gjithnjë, në vetmin e ujrave të zezat politikës tyre. Shumica që i ka braktisur prej kohësh, duhet bëhet gati, për t'i shkatruar fare me votë në ditën e afër të gjykimit popullor. Përsa pakica që ende nuk i ka braktisur, është në drejtën e Zotit mos bashkohet me shumicën nëse nuk do, por jo të vej më pas tyre, sepse ata nuk i duen as dreqit, jo më Shqipërisë, e lërë pastaj i shqiptarëve. Ata janë mishërimi i shpirtit skeqës që po del nga jeta e Shqipërisë, duke u qierë në përpëritjet e fundit. Ky vend ka krypun me ta. Ka krypun me atë shpirt keq që e persekuton qysh për vitit 1912. Shqipërinë nuk e ndalë më asgjë dhe nuk ja përcakton më të ardhme askush, përveç nesh, shqiptarëve këtu. Kokën lartë dhe vetëm përpara.